Presidenti i Maqedonas Gjorgji Ivanov ka tha deri në 19 maj që të jap liderit social-demokrat Zoran Zaev mandatin për formimin e qeverisë, por kryeparlamentari Talat Xhaferi thot se edhe nëse ai refuzon ta bëjë një gjë të tillë, parlamenti do ta zgjedh kabinetin e ri. Nëse ndodh që Ivanov në afat 10 ditor të mos ndajë mandat, sipas rregullores dhe kushtetutës nuk është pengesë që të vazhdohet me seancën për faktin që kompetencë ekskluzive për zgjedhjet e qeverisë është kompetencë e parlamentit, do të thonë shumicës parlamentare, dhe në këtë drejtim nuk ka pengesë formale juridike kushtetuese për të hyrë në një proces të zgjedhjes së qeverisë. Në një intervistë për agjencinë turke të lajmeve Anadolu, Xhaferi thotë gjithashtu se askush nuk duhet të frikësohet nga fakti që në krye të parlamentit është një shqiptar dhe se mbajtja e seancave në gjuhën shqipe nuk e cënon sovranitetin e vendit. Unë nuk kam problem që në momente caktume të mund të përdor paralelisht të dy gjuhët zyrtare Republikën e Maqedonisë dhe në këtë drejtim besoj që do ketë edhe mirë kuptim prej kolegëve, pa marrë parasysh reagimet e mundshme, por ajo besoj që në instancë të fundit nuk është në dëm të Republikës së Maqedonisë, nuk cënon në asnjë mënyrë statusin në kontekst të asaj që ka është sovraniteti dhe integriteti i Republikës Maqedonisë. Kreu i shtetit deri tani nuk ka lëvizur nga qëndrimi për të mos ia dhënë mandatin Zaev, nëse ai nuk jep garancitë për ruajtjen e karakterit unitar të shtetit.